Atëre, për te i faktit që... Dhe këtë më vjen keq që do më duhet ta përsëris, është totalisht e pa vënd, e pa nevojshme dhe ligjërisht e dënueshme përdorimi i fëmijëve të dikujt tjetër brenda shtëpisë, diçka që bëhet në mënyrë të përsëritur nga ty Egla. Ekzistojnë konventa ndërkombëtare të cilat dënojnë përdorimin e emrave të fëmijëve dhe pavarësisht se të kemi tërhequr ku ti sa herë vëmendje ti vazhdon ta bësh dhe e përsëritë prap në rastin e Jetmirit. Ajo që dua të pyes është si e ndjen veten kur provon ilaçin tënd, siç tha Jetmiri në dhomën e rrugës. Nuk duhet fare ilaçi im, po ti e pedhe primin në spliter aty, ishin mota mot të njëjta veprime. Jo, do t'i shpjegoj tani të gjitha. Nuk provoj ilaçin tim. Mjaullimat e mia kundër Jetmirit ishin në momentin që ai kishte po e qara e fëmijës ishte përpara. Më fal? E qara e fëmijës ishte përpara. E qara e fëmijës ka qenë për për meritonin, pra. Meritonin. Po pra është një zhurm për jo për një njerëz të rritur se atë po bën. Legion, duhet mbijetuar në këtë shtëpi më zemër se si t'ia bëj. Patjetër. Të rrit të bëj kështu. Patjetër, prandaj pyetja ime është si ndjen kur provon ilaçin tënd? Nuk është ilaçi im, po them, unë reagoj për t'i dalë situatave, Legion. Nuk i dal situatave. Okej. Dhe kur jetë miri, ti shekun e kthyer. Unë mua më kapet Jurgani dhe unë mund të isha në çfarëdo lloj situate aty poshtë Jurganit dhe zhvishem deri në fund të këmbëve. Sigurisht që frik, sigurisht mblodha katër burrat sepse instinkti femëror më tha që Zoti na i ka falur burrat, i kemi në të shtëpi dhe janë simbol i mbrojtjes në mendjen time, në mendjen e çdo femre. Besoj aty jeni në shtëpinë më të sigurt që ekziston. Jeni në veten, po. Kështu që dhe jo prej atyre katër burrave që keni aty. Po Ledion, ky Robi më vjen rrotull shumë shpesh dhe shumë afër. Si e patë edhe në video, duke fjetur, erdi, më kishte zënë gjumi për plastet takat e shapkave, bum, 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 diçka kishte në dorë, unë nuk e pash vetëm kur doli nga dera dhe thash, që ka ky, dhe i kam thënë Julit, të lutem, në qofë se nisët e sheta ne, të lutem, e të bëj një qërë. Kupto, dhe unë të gjënë, nuk jam duke gjëgjëruar, unë në gjëgjë, nuk jam duke provuar i latin tim, sepse, ky zotëria i ka kërkuar falje, vajzës së vetë, dhe shëra fundi që unë përmënd emrin, apo kontekstin e fëmive që këta vetë kanë sjellë brënda kësaj shpije, i kanë sjell ata sepse munden, sepse janë baballarët dhe mamat. Shëra e fundit që e përdor pas asaj që dëgjon, pas asaj që the. Okej. Okej? Okej. Dhe vetë përmendi duke i kërkuar falje për sekuencën e dushit. Po. Dhe i thash, ç'a do i thuash vajzës tate që zhvesh i femër nga krevati, se për mua ishte një zhveshje. Qartë, ishte një zhveshje. Qartë, qartë, qartë. Jetmiri ka bërë mbase diçka që jo shumë prej jush mund ta keni bërë në këto 78 ditë qëndrimi në shtëpi, në fillim është munduar që të krijoj raporte me të gjithë ju dhe t'ju njoh sa më shumë të jetë mundur në mënyrë që kur të vi koha, siç me sa duket erdhi, të filloj dhe të le themi të provoj të relatohet me njerëzit në atë mënyrë që ai e gjykon të duhur apo jo Jetmir. Ledjo, mua më vjen rënd për pamjet, edhe si do qoftu do t'i kërkoj në ndjes Eglës, është fe më ndoshta, unë nuk duhet t'a bëj atë, po realisht kam reflektuar sillin e saj tek vetja me të gjitha gjestet që ajo bën gjatë gjithë kohës në këtë shtëpi. Ti si e Robin Hoodi, ti si e Fushë. Ajo që... O jetë mjë, qa përbëm? Jo, ma viktimizohet. A ka mund si të plasë, maj Roza? Po, unë qa të bërë? Një ty përre të filonë nga agresion, më ka thënë që unë jam si Luiza Gega, kam një zemër shumë të madhe, dhe kam bërë në prime në të shpije, bla, bla, bla. Atere, a ka mund si të respektojmë njëri tjetrin? Mbaroj Egla, vazhdon Jetmiri, kur të mbaroj Jetmiri, mund të flisni ju të tjerët, po Jetmir. Ledion, ti e përmënde me fëmijën, po në mënyrë konstante u drejtohet kamerave, më përmënd fëmijën 24 orë, dhe i drejtohet për më tepër fëmijës tim duke fritur në emër. Kur bën ato veprimet e dyshekut dhe Jurganit, nëse kjo nuk është... 24 orë merë nga e fute zemër. Nëse kjo nuk është të lëndosh dikë,
Atere një heqje Jorgani, pasiv laj math na thot zgjoni banor, zgjoni banor, dhe një banore që nuk e kap Jorganin ti me dorë, nuk e kap Jorganin ti me dorë, nuk e kap Jorganin ti me dorë. Unë reagova. Kërkova ndjesë, po që unë e bëjë dhe kjo nuk dita bëjë, se kjo vazhdojnë akoma, më vë epitete, më përdorin fjalor shumë drënd. Sepse duhet të mbash distancë ndaj me, nuk mund të kërkosh debat me mua në mënyrë artificiale. Reagimi që kam unë ishte ajo që unë bëra, ai gest, ajo plasje e derës. Pse kërkon falje në pranë diku kur ta kam thënë në shtatë që ka thënë falje. Edhe unë kam, edhe unë kam kërkuar sqarim dhe më ke bë Mjau, mjau, mjau. Unë do ta dëgjoj shtatë që derë. Kam kërkuar sqarim. Duhet të dëgjoj edhe pak opinionistët. Më pëlqeu strategjia e Jetmirit, që donte disi të tregonte rolin e Eglës në marrëdhënie me të tjerë. Gjërat që Jetmiri bëri, 80% të tyre janë gjëra që janë bërë dhe nga Egla, po Egla kur i shef të tjerët nuk i pëlqen dhe madje e egzageron jashtë masën shumë. Privati, më fal. Egla, ai për popullin është shumë të keq. Egla, Egla, Egla. Ai prekur njeriu, ai zhvesh krevat. Egla, spari një herë, spari ti ashtu siç unë nuk ndryj për ty dhe jam askushi për të ndërprerë ty dhe ti askushi për të ndërprerë mua. Po, Arber, po thonë një gjë. Mbaroj unë, atëherë ti mund të flasësh. Moderatori i emisionit ti e fjalën. Unë do jap mendimin tim, juve mund të mos e pëlqej fare. Kupton? Më lër të jap mendimin tim. S'të kam të bërë. Nuk je mangu. Sa ke lënë mangu të ke boz. Au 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 gjithkohës. I ke shku nga mrapa, gjë s'ke lënë çka ka bua ai e ke bodhë ti. Lutem, e ke bërë me tjerët. Dhe kjo është një sjellje. Më fal Egla. Më fal Egla. Dhe kjo është një sjellje. Kjo është një sjellje. Kjo është një sjellje. Kjo është një sjellje e dyfishte jo ti. Është mua në krevat. Është një sjellje. Do të kishte ngritur tani. Është një sjellje e dyfishte jo ti për të kuptuar se si sillesh ti me tjerët dhe ajo që i vë kapakun dhe që nuk të ngre fare lart ty është që prej fillimit u bë kohë, kafe piketon fëmijët e njerëzve duke i drejtuar në emision. Çfarë duket ty? Pse flet ti për fëmijët atyre? Sepse për çfarë? Sepse për çfarë? I kanë thirrë e serova, i kanë thirrë ato për? Situata në shtëpi. Jo, jo, nuk e kanë thirrë ato, i kanë thirrë Big Brother i ka bërë surprizë. Big Brother i ka bërë surprizë. Është era fundi që i përmban. Big Brother i ka bërë surprizë aty. Nuk e ka thirrë ai, ka bërë Big Brother i surprizë. Po sa i detyruar. Po ai ka bërë surprizë. Ata janë prindrit, ata mund ta bëjnë, ti jo, nuk duhet ja lejosh vetë. E, po. E, pastaj që ta me pastaj po e kemi thënë ja 10 herë Egla. E kemi thënë 10 herë Egla. E kemi thënë për fëmijën e Ledionës, e kemi thënë për fëmijën e Elnisës. E kemi thënë për gjithë. Po hajde pra, e dini shumë mirë që nuk flitet për fëmijët dhe prap vazhdoni. Unë çdo të rol do e mësoj, Ori. Ledion, me që jemi në këtë pikë, mendoj që ai diskutimi i parë që pam, që të dy Ilnisa dhe Meritoni sulmonin Eglën dhe Egla ishte në një farë mënyre okay, bën krejtësisht diferencë që nëse aty brenda lojës do ta studiosh kundërshtarin dhe ta godasësh në masën e dur, që mundësisht aty në lojë si lojtar edhe ta zbehësh pak. Dhe Jetmir ka bërë fiks këtë me këtë debat. Ai ka shkuar Eglës Ballazi, ka studiuar me shumë kujdes, ka ndërtuar strategjinë e tij dhe sot nuk i lëviz qimia në këtë përballje me Eglën. Është i fituari për mendimin tim. Egla sot është ajo që ka humbur në një farë mënyrë durimin, mendoj. Sa të kam mëngjesi deri në darkë, Ori, gjithë pika ime është Jorganin nuk ka njerëz në botë. Ju keni marrë, keni marrë, Egla keni marrë dy shek, keni marrë rroba, të kanë marrë gjëra personale, po jo pra. Këto diskutime, këto diskutime nuk vlen për sakon në çdo pranë. Ne kemi diskutuar në lidhje dhe me fjalë që janë abuzive dhe me gjeste që janë abuzive dhe ju praktikisht na bindët që ju nuk bëni dot ndryshe. Kështu që ky është standardi që ju po krijoni. Jo, jo, nuk po bën, nuk po bën atë. Egla, Egla. As, jo, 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 jo. Jo, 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 Egla, Egla. Që të mos, që të mos dëgjosh me atë veshin selektiv. Asnjëri prej të dyve nuk po justifikojnë veprimin e Jetmirit. As Jetmiri vet nuk justifikon veprimin e Jetmirit.
Por, po të tregon ty se deri ku shkon ti për të luajtur atë lojë dhe a është apo jo e drejtë. Eksakt. Kjo është. Nuk preki me dorë. Sancion. Dhe Jetmiri kërkoi falje dhe jam i bindur që falja është e sinqertë. Dhe të gjithë, nuk do më dëgjoni më të përmend emra fëmijësh, kam kujtuar se duke i përmendur ata vetë në shtëpi, duke më thënë vetë e jëma e fëmijës, më ngjanse anajsi, duke thënë vetë ja ti fëmijës në prime, kështu kështu, duke thënë vetë historinë, jam ofruar për ta pyetur, nuk po e tret në emocion. Po ikja, ikja. Dgjoj, kam një gjë se ju e doni ta trajtoni gjithmonë vetëm si doni. Ju. Ka një gjë, ti Jetmirit, te ky klipi që on pash, dhe te situata kur ka ndodhur, i ke drejtuar akuzat direkte, i ke thënë manjak seksual. Dhe ndërkohë ai është ai manjak, manjak grash, edhe jo seksual. Dhe jo jo grash. Shiko, shiko. Jo jo, manjaku. Në atë kontekst, në atë kontekst që ti nuk e manipulon dot në këtë rast të vetëm unikal do thoja unë, ka vetëm një kuptim, sepse dhe dy situata që ishin krejtësisht seksuale, pra që lidheshin me femrën, nuk lidheshin me burrat. Kaj, më dëgjoj, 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 e vetë mja pik që mund të të japë të drejtë, është kur thua nuk lejojt me preki me dorë, por ama nuk po kalon 24 orë që ti nuk prek meritonin me dorë. Po, po kjo nuk të jetë të drejtën të prekës me dorë. Kjo nuk të jetë të drejtën të prekës me dorë. Jo, kjo të me thënë që ti luam do pjo rol. Ti këtë të tjere duke do, kur të prek njëri ty, bëhet nami. Po unë jam prek me shkum, duke i thënë, duke i thënë, largohu, largohu. E ke prek dhe para njave. Në vask, nuk mund ma prohet në vask. E para njave si shën vask, i hove ujnë surat, pasaj fjodhë duhe kam nga faqet. Se tonë të ujnë, më tha du ujnë, dhe mirë se që kërkom e buk në trajse. Bëjë të njëjtën sielje, si që kërkom për vete, nga të tjerët, bëjë ti, fillo ti, dhe para mos prek njerëzit. Ok, je shumë i qartë. Filo ti mos i prek njerëzit. Shumë i qartë jam, sepse ti i prek njerëzit me dorë. Po, me dorën e kujt? Me dorën tënde. Me shkumar. Me dorën tënde e ke prek para një javë meritonin. E ke kap nga faqet. Dhe tani thua mos më preki mua. Ti je mali dashurisë që kemi ndaj fëmijëve. Po, po, e di. Aq dashuri ke ti për fëmijët? Aq dashuri. Aq dashuri ke për fëmijët saqë i sulmon njerëzit në pikën më të dobët. Aq dashuri ke ti. Po. Vërtetën. Të që po dëgjon. Se s'kam fëmijë, thua me ti se dhe ti ke ngel palta. Jo, nuk e them atë. Nuk e them unë atë. Po unë nuk mund të them. Po nuk mund të them gjëra që do ti. S'mund të them gjëra që do ti. Po je duke thënë, domethënë një thes me. Jam duke thënë të vërtetën tënde siç e shikoj unë. Okej. Faleminderit për të vërtetën tënde siç e shef ti. Menderi qofsh. Faleminderit, edhe një herë tjetër. Mirë që po shef realitetin e vet aty. Ama po shoh se ndjehem e keq. Thuaj pak Franceskës. Mbase nuk të vjen mirë kur e shef veten përballë realitetit.